Neve këtu në studio me atmosferë festive, ju munduar që edhe pjesën e studios të nveshim kuqezi, duke u përshtatur edhe me veshjet tona. Faleminderit edhe njëherë Saime Buleshkaj që ka dhënë derën me pas të veshur këtë xhublet të punuar prej saj, dhe që është nderë dhe është shumë e bukur, sidomos për shkak të motiveve që ka dhe është tradicionale e jona. Do të shohim se apo festojmë veç ne, apo festohet edhe në qytet diku. Visara, të kemi live, po? Ej, jo s'ka fest. Pa tjetër që më keni live, jam pikrisht, ajde kushtë dhe vërime festa, vërime festa. Po, po të takaj shumë miq, edhe të cilët po ma urej fesën, përveç soj shumë qytetarë të Kosovës janë njës drejt Prishtinës ku janë të festu këtë fesë. Unë e di që kjo të rëgën rëndësin e kësaj fesë, të e marë pasur që atmosfera këtu mbro pa me e tani në këto momente është veç të u kolë, dleron. Jo të u kolë kuptimin kështë të amanë, po kuptohet valëzimi, atmosfera. Unë nuk mu mundu me u futë pak më mbranda kësoj se është interesante, përshëndetje, urime festa, urime festa. Është interesant që po lëviz, ndërku që edhe po valëzujnë edhe po lëvizin drejt të sheshit në Terezë dhe Skëndërbeu. Do të munduem, edhe pse në mes grumbullet dleron është pak problem, ke parasysh komunikacionit dendër, po munduena me mbri. Urime festa, urime, urime festa bac, urime festa. A, edhe ty të kërë. Që po kalëni? Mirë, mirë. Prekojtjeni? Maresi, dhe onë Prishtin. A erdhët pak... Bac, me këm kjo është, me familja me... Me këm kjo është, me familja me... Me pa pesh, ke, me kej. Shumë mirë, urime festosë që dhe shumë tjera. Hajde të kalëshin mirë, zëtë mirë. Në kërëshin, me kej. Bleron, unë e zhillova një muhabet të shkurtër me një qytetar i cilë paska arë për Marevësit me familjeve me festu. Dhe më falë veç pak se me fmi jena bëk kalablak, veç pak më falë, falë. Ja, ta dy tjenë për e kollin atmosferën qytetar të përshkojnë mrapa. Urime festa, urime, urime qytetar. Kujdes pak me mikrofonin, qëta? Sa pese bleron, unë u knosa për vetim. Ndoshta kemi, ndoshta është, nuk e di, me që ka kalablak, ndoshta dhe me rjetin, apo edhe me mikrofonin, ka mundësi. Bleron, po e shetë qëfar atmosfera, jo? E bukur shumë. A e ki njëtë marrë dhe të kësheshe, apo që ndërën në studio? Unë në studio dheri në fund, e më pas dolim edhe të kësheshe. Okej, po unë e ka... Po ti pëse si adhe një rëndë vale? Me kazu drejten, po du mund vejtë të ashtë të shkena e në studio ta. Mirë, po këtu në studio njëherë këndove, ta është aty në shesh duesh me valzu. Po thu blerëm, po s'pota kandidat. Po thu blerëm, po s'pota kandidat. Nuk pota dhe fërë, urime festa. S'pota dhe shumë kandidat. Ndukët pas ka dojnë me njëpë dhe me mbes një zotria, po? Po. Qysh po kalani, urime festën fërën me? Ndukët, ndukët, ndukët. Pre cëtë vangin e ardhë? Pre Prishtinës. Pre Prishtinës. E a ke vënu flamurin të qështu? Ha? A e tonë shumë që të flamura jo? Po, dhe. Urime 28 nëntori, bukurash. Po, të hazaj. Ti bukuroshe? Urime 28 nëntori? Ha. Apo ma urën dhe ti mu? Urime 28 nëntori. Veron. Po, Visar. Veron. Po të kalëzaj drejtën e para se me hi live këceva, që ata s'këceva dhe tash sina në vola aty. Po ma mërmendja që se ke lënë ti pa edho një rënd vole. Mirë, do të përboj të marim edhe dite. Jo, jo, është pa mëshme, kja atmosferë. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk e di nëse zotria në fjollë, do të na flasë jemi live, urime fesën, si të që tjetë.
Urim e festën, prej ku, prej nga o përnodhemi? Prej Prishtinë. Alo, ma mirë. Atmosfera është dosht me qenë edhe me mirë. Alo, ma mirë, a? Po, ma mirë. Se, ca po mungën? Se po mungën, diqysh, veshja masolinë, ose... Këmëtore. Kjo veshja këmëtore. Këmëtis, okej. I shola vitën e asëm, jemi ma të dërëzu. Dorë zote. Dorë zote. Urim e festën. Urim e festën. Meron, po t'a bëj sefën pak. Apo pësena të gërosa. Hajde. Jasa Shqiptaria! Leron, bravo Bukurosa! Urime, urime! Hajde urime! Leron, shpesaj ti është e knasur me performansën time. Unë për ty e kam se di që me zi e prez të pjes, me shumë i hareshëm, pra taj. Po i shua dhe fëmijët shumë në qef edhe duke festu. Mirë. Nisar, falenderit për të prej këto me këtë atmosferë, Leron, po të përshëndes, shumë dashni për këtë shqiptarë këtë se janë. Falenderit shumë.